Përshëndetje të ndëruar shikues, jemi në transmitim të drejt për drejt nga Mizairisma në Rahoves, këtu ku do të zhvillohet dueli I vlefshëm për xhiron e 23 në Art Motion Super League ndërmjet Dritës, e cila e ka evidentin e skuadrës vendose në këtë ballafaqim dhe Rahoveci, dy skuadra. Sabala e Jupi, tentimi I Fisare Jupit. Edhe një tre pikësh I qëndrim Demi me tabel mjaft mirë atje Ibrahimi Morina tentimi ti I sak të regon nga gjusë më distanca e Jupi një krejtësisht Edo Kryeziu tentimi ti edhe një tre pikësh nga Edo Kryeziu Luku të ndonë dhe shënë në një. Dy pik I sakt që ndrim Demi. Utëm freshtarët, Musa Bala realizon në treshe. Pata të ngunitje të Musa Malës. 32 me 12. Êshtë tyë në... I Demi të cili shënon me gabim personal Kryeziu Ivan Korjevi që shënon dhe Lapashticën Timi I Maksutit Lëjtarin me numën 7 Zeqirin me Wen me Gurditje Ivan Korjevi që provon shënon avë njerë Bukura nga pjesa e tifozve Për Ivan Korjevic, Musa Mala Ewen, sa buka tje asistohet Së një gabuar, Maksuti, Ewen I vëmbençam dhe Fisari Jupi Qëndrim Demi për Ibrahimin Ibrahimi shkon deri në fund dhe arrin që të shënoj Kryeziu, aksion fantastik I vreshtarve Mala Musa Mala edhe njerë shënon Koljevic për Jones Cili tenton për tre dhe shënon Vreshtare të pot Gjuajtjen e Lapashtinës Për njësot gjithë qka Morina Që të rikëthej në prosi Visar e Jupi me Topil e Musa Mala Ivan Koljevic I njërë krejtësisht Vonohet lojtari me numërin 4 Lapashtica Tane, aksioni miri Dritës, Maksuti Nga Gjilonësit Visar, e Jupi Jaft mirë Zoi, Jones për Musa Malën Durguti Provon nga distanca Pasimi për Lapashticën Tentimi për tre Durguti e mërtopin Jones Precisht I lirë, shënon Ata në ngullitje e Lapashticës Pik du shifrore 10 I ka Lapashtica Visare Jupi I pandalëshëm Durguti për 3 Quan e dhe një 3 pikëshi Durguti 6 pik gjësejt Edhe një herë Nuk shënon mirë Po s'ka problem aty është Numëri 35 Berat Durguti Nuk shënoj Sare Jupi e pason topin asiston për Donat Uruqin